100 motoristë nga Shqipëria dhe Italia janë bërë bashkë në paradën e motoristëve në qytetin e Pogradecit, duke tërhequr vëmendjen e banorëve dhe turistëve. Sipas organizatorëve dhe motoristëve të ardhur nga Italia, festa të tilla i shërbejnë promovimit të turizmit të një qyteti si Pogradeci, ndërsa të huajt shtojnë se vinë her pas here në Shqipëri, pasi sipas tyre tashmë ky vend është shtëpia e tyre. Kanë ardhur miq nga Shiaku, nga Lezhë, nga Italia, nga Korça, janë nga krau këte. Nga Pogradeci që jemi ne organizatorët, kemi dhe një qef që të zgjojmë qytetin nga dimri i gjatë, ta zgjojmë, të gjallërohet qyteti, se dimri letargjik, 9 muaj ka ndej. E themi me një zhurmë të madhe motorash, siç kemi gjitha motora, ta zgjojmë qytetin. Patjetër që i shepem Pogradecit për promovim, për turizëm, për të gjitha, për të loguar, për të çekuar, çdo gjë. Do t'ja bëjmë Pogradecit të gjitha të themi facilitetet e mundshme që turizmi të kapi majat. Duke promovuar turizmin, edhe unë prandaj sjell gjithë të grupet për turizmin në Shqipëri. Gjithçka që shohin në Shqipëri pëlqen, sepse ne të shtunën kemi një fest madhe në Shijak, të Albanian Bikers, grupi tonë, edhe këto kanë ardhur për festuar me ne, edhe të bëjmë edhe një xhiro rrumbullak Shqipëri, si të shohim Shqipëri. Çfarë do të thotë që një italian vjen në Shqipëri? Do të thotë që ai këtu vjen në shtëpi. Të ardhurat e gjeneruara nga kjo parad i kalojnë për bamirësi fëmijëve me probleme shëndetësore.